I gjithë faktori politik në vend ka një qëndrim të unifikuar që përkon me ato të aliatëve euroatlantik mbi situatën në Ukrainë. Por të dëgjuar dhe raportuar mbi qëndrimin e Shqipërisë për këtë çështje, në Komisionin Parlamentar të Jashtëm, ishte ftuar ministra mbrojtjes Mimi Kodheli, e cila ka theksuar se qeveria shqiptare dënon ndërhyrjen e Rusisë dhe mbron sovranitetin territorial të Ukrainës. Jemi të vendosur jemi pro sovranitetit dhe integritetit territorial dhe unitetit të Ukrainës, si dhe mbështesim të drejtën e popullit Ukrainas për të përcaktuar të ardhmen e tij pa ndërhyrje nga jashtë. Pa dyshim që qëndrimi i shtetit shqiptar është i unifikuar dhe në të njëjtën linjë me organizmat euroatlantiku Shqipëria është antare, përfshirë NATO-n, përfshirë OSBE-n, Këshillin e Europës, por edhe me qëndrimet e partnerëve tan strategjik, siç është Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Për shkak të natyrës delikate të diskutimeve, në komision mediat u lejuan vetëm në pjesën e parë, por të vijuar me teme dy herë të mbyllura. Por si në shumë raste debatet nuk kanë munguar dhe këtë herë, ku në përfundim të mbledhjes deputeti i Partisë Demokratike Aldo Bumçi hodhi dritë mbi diskutimet, ku theksoi se heshtja e kryeministrit dhe reagimi me vonesë i ministrisë së jashtme kanë zbehur mesazhin e Shqipërisë. Ka një deklaratë ministrisë jashtme të vonuar, dhe nëse këti fakti i bashkangjisim dhe faktin që nuk është shprehur kryeministri, mendojnë që zbe rolin e Shqipërisë. Ministra mbrojtjes u thirr në komisionin e jashtëm me kërkesë të deputetit socialist Ben Blushi, por arsyen se në të shkuarën Shqipëria është detyruar të ketë një qëndrim afër një pale ose një pale tjetër, ndaj sipas tij parlamenti këtë radhë mund ta ndihmojë atë në këtë vendimmarrje.